Marveshja e Ohrit do të jetë e plot vetëm nëse realizohet plotësisht përdorimi gjuhës shqipe si gjuhë e dytë zyrtare në Maqedoni. Ky është qëndrimi theksuar nga lideri BDI-s Ali Ahmeti para diplomatëve të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian në Bruxelles. Por njohës të çështjeve juridike dhe të zhvillimeve politike vlerësojnë se aktualisht ka një mungesë të theksuar të vullnetit nga pala maqedonase për ta çuar përpara këtë çështje. Ata theksojnë se çështja e përdorimit të Shqipes zakonisht ngecë për shkak se elementet të caktuara të pushtetit Maqedonas shfrytëzojnë kontradikta dhe zbrastirat ligjore që definojnë përdorimin e gjuhës së dytë zyrtare në vend. Ish politikani Naser Zyberi thekson se nuk është e bërë tërë ajo që ka mund të bëhet, ndërsa një pjesë e saj që e parashë ligji për përdorimin e gjuhës që e flasin më shumë se 20% të popullsisë ende nuk po realizohet ose është zbatuar me vonesë. Si pas ti, librat am në disa vende ende nuk janë në dygjusi, ndërsa ka edhe segmente tjera ku ngecë përdorimi gjuhës Shqipe. Por problemi më i madh është në vetë kushtetutën, amendamenti 5 i së cilës është kontradiktore, sepse thotë se gjuha zyrtare në të gjithë territorin e Republikës së Maqedonisë dhe në marrëdhënie ndërkombëtare është gjuha maqedonase dhe shkrimi cirilik, ndërsa paragrafi i dytë thotë se gjuha zyrtare është edhe gjuhë që e flasin më së paku 20% e qytetarëve në mënyrën e paraparë me poshtë, ka thënë Zyberi.